Prej 1 qershorit në Shëngjin ka nisur zyrtarisht sezoni turistik, por stacionet e plazhit ende nuk janë formalizuar. Vënesat në aprovimin e leve nga Ministria Turizmit dhe Mjedisit ka sjellë këtë situatë duke shkaktuar mjaft probleme. Pjesa më e madhe e bizneseve nuk i kanë ngritur akoma kullat e vrojtimit për shkak të mosfillës së kontratës për shfrytëzimin e hapësirës publike. Vërtues plazhi, operator turistik në Shëngjin, thonë se duhet ishte vepruar më herët në kryerjen e procedurave për ngritjen e stacioneve të plazhit, me qëllim që gjithçka të ishte gati me 1 qershor. Kena bërë kërkesën Ministrisë Turizmit dhe para dy ditësh na njoftuan që Ministria e Turizmit tan duhet paraqiti në bashki për të bërë kërkesën për të pajisur me lejen e shfrytëzimit të plazhit. Kemi isha dje ke bashkia, po na kërkesën të shit tha kur ju njoftojmë ne. Thatë që të vini të amerni. Mirë dhe ishte që ne me këtë leje, për mendimin tim, po të kishin qënë i firma për para që me një qershor, për mu, çdo njëri që të kishte nevojë për të vunë stacionin e plazhit, ne do të kishin bërë legjitimet pagesën në gjitha. Kurse për këto rrohet bregdetare e këto, na është kërku nga Ministria Turizmi që çdo subjekt ketë bregdetare, unë kam vendosë djalin që bon e krynë këtë servis. Kja është viti i tretë që kam qirikatës, në kam marrë tash 3 vjetë. Shefit i ka dalë leja, tash shojmë të dekur të në thonjë bashkia mi i gudisë, si jam u qatat e të rejko dhe la. Referuar të dhënave zyrtare, në lezhë janë qerifikuar edhe 70 vrojtues plazhi, por nevojat janë shumë herë me të mëdha. Në këto kushte, siguria në plazhe duket se edhe këtë vit do të jetë problem, ndaj pushuesit duhet të jenë më të vëmendshëm, pasi në pak plazhe do të jenë persona të kualifikuar që mund të ndërhyjnë për të shpëtuar jetë.